Dita e diel për plajin e Durrësit ka sjell pushues të shumë vendas, por dhe të huaj nga vendet fqinje. Donse sot temperaturat karakterizohen nga një mod disi i paqëndrueshëm, duket se nuk ka qenë problem për pushuesit. Përkundrazi, ka rritje të numrit të tyre. Shumë banor vendas, por dhe pushues nga vendet e rajonit, kryesisht nga Kosova, shprehen të kënaqur për kushtet që u ofrohen, pasi gjejnë qetësinë e kërkuar. Me sy të lirë shihet qartë çadra të mbushura plot dhe kjo tregon se interesi i qytetarëve për plazhin e Durrësit është shumë i madh. Plazhi i Durrësit, pavarësisht disa mangësive, si ngushtimi i dukshëm i hapësirave publike, mungesa e dushëve dhe e banjove, mbetet përsëri një prej plazheve më të popullsuar. Po në përgjithësi kanë qenë të mira kushtet, kanë qenë të mira edhe pastërtia, kanë qenë të mira edhe rendi dhe pak a shumë të gjithë që kanë parë janë të kënaqur. Ne vim nga Londra, jemi atje. Nga Londra, si duket plazhi? Mirë, shumë mirë, shumë mirë. Na pëlqen shumë. Sa vit që vini? Vim çdo vit, ka 5 vite që vim. Si duken kushtet e plazhit? Mirë, mirë. Shumë në rregull dhe banesat janë shumë në rregull dhe pastrimi është shumë në rregull. Ju faleminderit për mikpritjen e juaj dhe u përshëndes gjithat mirat në të ardhmen. Prej Prishtinës. Si duket plazhi në Durrës? Po mirë, nuk është edhe keq. Me krahasu me vitet e kaluara pak më mirë. Pak më mirë. Sa të vitesh ju vini këtu? Po kohë që viti i 7 me radhë. Si duken temperaturat? Po mirë, mirë, mirë. Pak të jam të lartë, po për përballojmë disi. Po kushtet e plazhit, a duke përshtatur? Kushtet e plazhit mund me qenë më të mira, janë përmirësueshme, po mund me qenë më të mira. Ka mungesa në toalete, ka taksi, dushe ka pak. Plazhi me përjashtim të pastërtisë dhe të toaleteve publike, të gjitha janë rregull. Kto duhet? Problemi është mungesa një banjeve publike dhe pastërtisë. Dhe plazhe publike. Këto tri e mungojnë. Pastërtia është zero. Zero është. Nuk keni banjo, nuk keni tush, nuk ka dhe aq kulturë të lartë si kur në përvendet tjera të Evropës. Nuk ka. Është shumë niveli i ultë. Nga vjen kjo, kush vjen nuk e di. Kush e bën këtë nuk e di. 10 vite vi këto. Po. Si duken kushtet? Mirë, mirë. Ka përmirësime, po. Ka vende për përmirësime, hala. Për Adrianet, pushuesit nga vendet e tjera, shprehin mirënjohje për vendin tonë, ku gjejmë pritje dhe dëshirë për të përmirësuar cilësinë e shërbimeve. Por ata nuk urojnë as të vënë dukje mangësitë, që përsëriten çdo vit dhe nuk gjejnë zgjidhje.